Vabbè, io me cla. Dërko, aty vazhdojnë të ngrihen godina të reja. Punëtorët janë përsëri vetë mujahedinët. Zyrtarët e kampit thonë që këtu askush nuk rrikot. Nga 2500 persona, secili prej tyre ka një detyrë të veçantë. Kampi është i ndarë në departamente, duke filluar që nga media, mirëmbajtja, logjistika, ushqimi, kujdesi mjekësor, administrata, ndërtimi, produksionet muzikore, qendra internetit e shumë të tjera. Një gjë është e qartë, mujahedinët në këtë kamp nuk janë thjesht të strehuar nga frika. Aty punohet, aty bëhet opozitë në distancë me regjimin diktatorial në Iran. Në qendër të kampit, na tërheq vëmendjen një godinë madhështore me një obor të madh përpara. Ky është Muzeu i Vuajtjes, muzeu i më shumë se një shekull i vuajtje të popullit iranian. Aty janë prezantuar ngjarjet më historike në foto e video. Aty janë improvisuar qelitë burgjeve famkeqe të Iranit dhe torturat që u bëheshin njerëzve. Ne takuam disa mujahedin që kanë provuar në trupin e tyre ato tortura. Ata tregojnë ekskluzivisht për Top Story, dëshmitë e tyre tronditëse. Për t'i kuptuar më mirë këto dëshmi, duhet të tregojmë paralelisht se çfarë ndodhi pas revolucionit islamik. Në vitin 1981, 2 vjet pas revolucionit, opozita doli në protest duke mbushur rrugët e Teheranit. Organizata e mujahedinve sa vinde dhe po rritej në numër. Gjysmë më milioni njerëz kërkonin vendosjen e demokracisë me vot, lirinë e fjalës dhe respektimin e të drejtave të njerëzit. Protesta nuk ishte e dhunshme dhe nuk u përdorën armët, por lideri suprem, Khomeini, shtypi me forcën më të ashpër atë protest pajisore. Bali dar azim be ba'd as-sal 1981 در واقع سرکوب وحشیانه شروع شد و زندانها در زندانها دستگیر و بلا فاصله بدون هیچ محاکمه بعد خمینی دستور داده بود هر طور همه رو بتونن اعدام بکنن. هدفش در واقع یک نسل کشی از مجاهدین. Ne takuam një nga viktimat e arrestuara në protestën e vitit 81. Homo Jabri ishte në atë kohë një vajzë re 18 vjeçe. Ajo doli të protestonte me turmën për të kërkuar lirin që po i merrej vendit të saj. U arrestua dhe u mbajt në burg mbi 5 vite pa vendim gjyqi. Ajo tregon për Top Storyn, trajtimin çnjerëzor që ka përjetuar në ato burgje. Në این تظاهرات تعداد زیادی دستگیر شدن که من هم همونجا دستگیر شدم. بعد از اون تعدادی از دوستانم رو برای اعدام همون شب بدون اسم بردن اعدام کردن. Ajo ishte me fat që nuk u ekzekutua po atë ditë. Megjithse qëllimi i diktaturës nuk ishte t'i vriste këta të rinj, por t'i thyente rezistencën. Jabri qëndroi 9 muaj në burg. Më pas ajo doli në një dhomë që quhej gjyq dhe u dënua me 1.5 vite burg, por në fakt ajo kreu 5 vite. Gjyqet ishin thjesht fiktive. Kushtet e burgut ishin jashtë çdo norme njerëzore. Këto vajza të reja nuk po dorëzoheshin dhe nuk u qëndor nga misioni i tyre. Autoritetet menduan se duke qenë 28 veta në një qeli, ato motivojnë njëra tjetrën, prandaj duhen çuar në qeli izolimi. Një celula, her nafer dhe një celul, vasojli që dosh, një patu, یک قاشق، یک بشقاب و یک لیوان و همین. حتی لباس های ما را هم به اندازه ای که فقط تنمون بود داشتیم و بقیه رو می گرفتن و بیرون می زدن. که من 2 سال در اونجا بودم، اونجا سکوت مطلق بود و دکتر نبود و غذا مینیموم بود. پس کتیره 2 ویتوه نی ایزولیم، پا ای پار دریتن دیلیت، دو دوینین وایت یا کما مچنیر زوره. Në këtë burg të ri, kishte dy ndarje. Njëra njësi quhej Kafazi, tjetra quhej njësia e banueshme. Kafazi ishte një shpike iraniane për të shtypur shpirtin e kundërshtarëve të regjimit. Ato ishin kuti të vogla me përmasa rreth 1 metër kub.
Largësia nga një kafas të tjetëri ishte gjysmë metri. Grap mujahidine, që bënin përsëri rezistencë pas 2 vjetësh në izolim, futeshin të këto kafaz. Pa unë rrë dhe mutat e 8 mahë be hamin shekl, dar unë kafaz ha, به صورت نشسته چشمشون بسته بود رو به دیوار در اونجا سکوت مطلق بود حتی غذا میخوردن اگر قاشقشون به بشقاب میخورد صدا میکرد شکنجه میشدن روزانه چندین نوبت حمله میکردن و اونا رو به شدت کتک میزدن دارو و دوا به هیچ عنوان نبود ماهی یک بار حمام میرفتن و مسواک و هیچ امکاناتی در اونجا نبود پسی چندروی پرشم دید نو کفاز جابری pa pritur transferohet. Ato dhe shoqet e saj i çojnë në një burg të ri që ishte posaçërisht vetëm për tortura. Dastoj manu bo kap zadan to khun az nakhunam jari shod va dige dastam hes nadosh. Gvend nuk mund të